Përshëndetje njerëz, unë jam Arizoni, unë jam Valoni. Edhe sot ne kaqdojmë të bëjmë një video shumë të mirë, po e kemi edhe dikon mas kamerë, jo Adriatik. Jo. Videa sot është kush vizaton më mirë çaj e merçat produkt. Qyshim rregullat. Rregullat janë dytë i kem letra të bardha, dytë i kem ka 3 flamastera, kanë ngjyra çamë ton, flamastera me 3 ngjyra të ndryshme. Adriatiki ka 5 produkte, një ka një kamera, një kamera që qëtu me dist. Na, me një minut ko kena timer, me vizatu, vesh një minut. Kena mi akte Adriatikit dhe të prap, Adriatiki s'ka me dit kusht cilën e ka vizatu, se Adriatiki këthejet me shpin. Tënë që kur ti vizatojmë, se Adriatiki dhe shumë një me vizatu, ti ke qëmi të fotët vizatime, va kinë telefon? Po. Mi qënë, qëtojmë fotët që vizatën Adriatiki. Në kënë Adriatiki t'ja dhe shumë për me vizatu. Edhe Adriatiki... Gjesh, edhe Adriatiki ka me nga vizatu cide e ka vizatu ma mirë. Qaj që e ka vizatu ma mirë, qaj ka me hunë për qatë produkt. Tiki, mas parti, bena taj mirin. Po, gjesh, një taj sati. Ok, bena produktin e parë. A ti qenim qëto? Produkti parë. Ok. Ti merë telefonin të se nëse nuna men taj mirit. Apo dhe? Jo, se këshirë. Nëse të qyri bete te ki taj mirin, të vishë të bolë për të bojnë një minut, edhe këtë thuj një sa 3, 2, 1 3, 2, 1 Sa? Sa? Qa ki vokë shtë? Që kjo pasurë? Alla, qa, hajt me mendimi jem? Qa? Qa zatimi Valonit? Qa zatimi jem? Gjep një dhe mendime të ju, jatë së dhe atë dhe ka zatu ma mirë. Ku ku e kërkasje me zatime, a? Okej. Qëto e në të mija? A në të shqyri të ashtë qa keni vo? Ku ku? Kukur! Kja, doj! Kja më të vizatim! Vishë se ndihë, qipsin e kia të për mi po detajet! Po, po, detajet, Adriatik, mos këqyri, këqyri! Kujo, kujo! Shane gujnë! Ta është të përkomentoj një është ta! Ma kjes! Pe, që kjo pak... Ma detaj e puna pjesa ne që i ka, ma detaj ishtë. A petë që kja ma shumë pëdallohen që janë këto, po nuk është e mirë kja, së sa mirë vizatume. Nuk është që përvreje që ka në ta. A petë që kja pëdallohet ma original. Okej, a jo po është, më nëshë më këtë ashtë të tiki, sa pra ta të të jesë? Bëdë. 3, 2, 1. Valoni ka fitu! O, be ma qito! Puna të taja vlo... Valoni s'ka bo as pak t'li gjën! Ba, e përdo ke ma qipë. Po frite t'i ka bo jashtë arru më lokit! Te, ke bo i shkatorën e ke bo. Bas, bile me kom bo, bile me... Po, një kom bo detajet mrena! Po, e shkatorën. Detajet? Okej, shkoj me rundin e dytë. Rundin e dytë. Alla, kësha hongër të milë kështë takë. Alla. Let's go! A më shumë të mirë, a? Po, nga ka zënë të 3 dëne. Oke, një minut, vet. 3, 2, 1 Nëse sfitoj edhe që tash, nuk di. Ka të jo? A me ka zhu? Shio, ka që e të qak... Shpi... Shpi? E të qak i bo? Që kjo është e jemja... E valone, që kjo pa shpi. Vidi që të më të zjeba.
Thank you, boy. Qumë vjerë sot. Qau bot, qau ka bot. Uuuu, qo, opa. Kja. Tashti. Kjo o ku ka hiq, për mënimin të emë është e te prume. A këtë kjo pëdallohet, është ma nxashme, e ka ma shumë detoje në ta. Po ka detoje në ta, është i ma nxashme me që është pëdallume. Që që vodës e ati qëta. Ove, pas na hu. Une, edhe u ditë që une. E që kjo, veç kaj se... Kjo ka thotë shpi që kjo, po do këtë që shpi që asë i kockë. Po e që kjo e kocka e tina, si shka për dotet? Sen? Co kocka, e vi qasim... Katror! Më që është shema ljopën. Pak bërë se... Ok njerës, rundi i tre! Mirë, ka do një njënë ka hungë këtë, shka edhe unë mirë jena herë. Unë e gjerë këtë, parë. Amë. Sa herë, bo, këtë sa herë. Kus s'vijas kur kom hongë jeta jem si Lollipop. Qa ga? Lepis, lollipop si jetan bërë. 3 2 1 Top. Okej. Për ka të zhënë të eme. Kje ma shumë si lulli. Komentoni me sarun me dhe ju cila jo me menë që është ma e mirë. Vava, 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 vava. O, që kjo është bitë që me një vitë drejtë, po është një të kunë ala. Po da lojt. Në i shia e djetër. Ku përzor që kjo? Ma mirë. Këtë të kusë përna. Okej. Këtë? E jemi ja, në pisa të jemi ja! Vishë po du me qelë. E cëla fa detaje. Edhe kjeqe. I ka kundrështën maestrën e vizatime. Mu me mu për më kundrështën, a? Shkojmë të produkti i 4, a? Yes. Shkojmë të produkti i 4. Fort kësha piqit, a shë, a? Ate, 3, 2, 1. Kjo është njerës vizatimi jem. Qërë. Mësë arroni me komentu të dhe pino. Për kjo i dojnë që kjo. Okej. Për kjo da njerës i protestantë të pesha. Okej. Fanta. Fanta kanti. Kja. Kaka. Fata poveć. Sama toni. Ta šte je... Še potokat ma original. Peć to še pošao. O, fata poveć. Në petë që kjo është kjo ma originaj, ma detoj, ma mirë të në onë. Okej. Në sara një dhjo me komentu. A, me kape në rëfështije. O,
Fanta. Ku ça ka po akull është këtu? Ka po. Ka po ky gjyre? Ja, ka më mirë. Ja, më ha mi portokall, më kuça portokall më kaltë. Edhe edhe tani çfarë ka po ky? Anëgëti komunal. Çfarë tash je çta? Edhe mos i qesë si i rejqil, hallo pa bo kjo. Qëja fundit? Okej. Se mora edhe i vo bu. Po të si ke rëndë shto. Rej allo fit. Magic band. Ale, tre. Dë. Fotografu. Ne. Pet, pet. Pet se so ka nabrim voja bur. Ta po asha hajë. Okej, ta shtë që mundesh. Tre. Dë. Ne. Stop. Wow, sa mirë. Stop, më të qashkë e rëtë. Param. A, dhe ta qyrim tash. Kuku, njona mon, njona vogët. Tash të për mënimin tam, që kjo përdoget ma vogë. E se jam... Vogë, ku ka dhe kjo, një favorit. O vendos. Po shiki jetë kush ka fitu, o doj. E qësh! E fal. Komentoni cita po mënoni që është ma e mirë. Cita, ku se puna kërë? Që kjo kërë jam, ja. Po ma, ik më bje po. Komentoni, haj. Se që për një, what the fuck? S'pas ka loja. E, është ka thërat shqicin? Jo, ty. Desës është ti, o ti. Ja, më përë. Sa keshë këka. Ja, vas përdu. Njerës, mërqëri është do në qitje. Ku ka duksa, majica, gota, maska, bajtës e telefonit. Nesë nuk i kini po, linkin e kini kejtë në description për Kosovë, Maqedoni, Shqipni, edhe linkin pak ma poshtë e kini për Europë dhe Amerikë. Hirë të qënim, ndoshtë ajo për qenë, kini qëfar lojnë gjyre që doni, bleni edhe qomani screenshot, qomani... Ose këti, ose mu, ose... Thjesht, njeve djemve, bërë një tag, qanënin me po që i kini blek, kina me okti mesajin, me full ka mirë me juve, nëse jini të pejës, dolim me juve bej, nëse dëni me onë pej, thjesht nga kontaktoni, kina me dolim me po fatë të kejtë. Që që njerës që kjo ke vidaj të udit, unë e kom një Instagram, Arizon, rre oficial. Valë në thasë që një. Edhe... Ej! Jo Adriatik, bre se mëzon është. Jo Adriatik! Hajde! Ej! Shto është gjeta, ej? Për ma një për veti. Po që jo Adriatik me mësh. Në saloni me mëgje. Atik. Yes. E pas ka blik. Mëgje. Njerë që ka vedet sotit një zinë kësë kanal, bënë like and subscribe, bënë pjesë e Dream Team, bënë pjesë e ekipit, atë nërë ka valin dhe, shumë gjerë gjithë video, shimë e në tjetër.